që ka një faqe lezonja të Kolombit. Edhe dreta është, amon, mësonja bojnë tuj me fjallën Allah. Tra t'i shka prej dorës tuj Allah. E kape t'i shka tuj Allah. E ndese makinën tuj Allah. Hive shpinë tuj Allah. Si kur se dykush se e ka bosh prehi një fjallë të mbytë, e si do mos këtum që këtë në Amerikë, nda ki që e përdojmë nga fjallë, të t'i e njëri, t'i e insan, mos harojmë, Allah e njëre nga ka kriju insan, nga ka kriju njëri, nga ka dërgun njëri. Vetëm, jena kriju njëri, por me vdekë si njëri o shtimë, t'a rujmë njërës e lukë. E për që këtë, mos e harojmë fjallën Allah, bojnë është prehi këtë fjallën Allah, edhe kini me pa dalimin të martë, jetën të ujnë, edhe isha Allah, vise dhe këmbratë, edhe jetë tjera, por veqë në arishtë të kurban bajram. E lusë Allah në gjenë në shanë, mu, isha Allah ki bajram, sirë, mirësi, bereqem, ta njerëzi, marhamdulillahi, rabbil alemin, e në fakë. Koha ka hi e di, unë vahulloj bajramin, por i thonë felitit është mbesh, nëse të qatë dhe të shumë.